Jemi me si vje telefonata mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Ku shini nga Fishtin? E ki ku Akosha. E mu se ki? Shkemi si gjeni mire. Mirë. Sa për temër unë jam i këti vendimi që a? Nuk ka faj kur mësusi. Kur, ja se pse. Kur fëmija tim. Po jo, një sekund, nuk po flasim për mësusin, po flasim, a duhet të ketë pik në sjelljen e nxënësve, si që janë patent? Shqiqi? A duhet jetë sjellja me pik? Duhet jetë. Ti e për prap? Pa tjetë duhet jetë. Kupton? Ti e jetë për përjashtimin nga shkolla, ojo? Jo, përjashtimi jo, nuk jam përjashtimin nga shkolla. Nuk jam përjashtimin nga shkolla, po të trijeve, ama edukimin nga e prindi, nuk jam mësusi. E kuptaj. Se ajo, ti shosh ajo zonja për në falë se pa i themë. Po vati, fëmija ti, pa vati, nuk vati shkollë, i di doa rrugës. Do përse në bërë gjeshet atila, ka dhe në sujë të lajmënoj, prisë të fëku këtu, fëmija të ndër gjë atilë. Pra ndaj, s'ka që bërë në sujë. Po mirë, shko, Italia e vuri, po neve? Po dhe në të të përë. E qartë, mirë, la, falenderoj shumë për të telefonatën. Tjetra, mirë mëgjesi? Mirë mëgjesi. Ku që jeni nga Fishti? Unë jam Mirela. Mirela, që bëndi? Mirë. Se kam sa mua që jam këthyr nga Europa, do më tonë. Atërë, ndoqa dhe bisedën e mësuesës dhe psikologët, dhe të dyja kanë të drejtë një farë mënyrë. Pra jo që mua më shqetëson më tepër, ndërruar Aldo, është pjesa e prindërimit, sepse që aty fillon. E pa Mimi, ajo është tjetër prindërimit, ja vlen medal, po. Prindërimit. Pastaj shkojmë te shkolla. Unë kam rritur fëmi vetë, tani jam gjyshe, kam dëmbesa, kam ardhur t'i shof ato, kam gati një 3 muaj që rri këtu për disa probleme pronash, do më thënë jam e dëshëruar, dhe shof që mbesat e mija kanë ndryshuar sjellje, janë e gërsuar. Nga se në t'ke? Jam e bindur që këtu të imponon mjedisi, është mjedisi imponut. Kjo është thënë një mjera shkurt, në fakt. Po, shiko, sërse vajza ime ka përbuat sjellje. Mjedisi një fëmije nga se përbëhet? Shiko, unë flasë në mjedisi një ashtë, ato shkojnë në kopështë, janë të vogla. Njëra shkojnë në kopështë, njëra është në klasë të dytë fillore. Dhe kam idenë që flasë një kurse mjedisi, mjedisi me fëmijët e tjerë, duke parë se të vajza ime s'kam dëshuar sjellje. Është në të njëjtën punë që bën ta dhandej, sepse ka është punë ndërkombëtare. Ndërkohë që shoh që kanë 6 muaj gota këtu në Tiranë, kanë ndryshuar, janë e gërsuar. Shqipja, mund të thuash fëmijës sonë ti e gërsuar? Unë për shpresë që janë e gërsuar mbesat. Mënyra se si gërtasin në shtëpi, më të lutem. Se pun kështu? Po kështu tret ajla, thotë. Ua, po mirë pa ajla, po të seko, tret ajla, nona. E marrë për shumë. Po mirë një zëmra vogël, më qëtë. Jo, po tret ajla, tret X, Y, emrat të tjerë, së të fëmbaj mënë, se kjo është gërë. Pra ti thua që një shoqërie tërë, po i gërëson brezi një po vjen? Po. Këtu në Shqipëri, po. Sepse, të sesh, kam ndryshuar në 6 muaj, unë shof një, nuk e di. Nuk me ndoja që mund të transformoj njeri unë në 6 muaj këshu, dhe zdo mos brezi. U që i qa, po ti ke gjitho zyrtarë të lartë të BE-s edhe të Amerikës bashkë, që sa vinë Shqipëri, po e le gjatë, shqiptarizohet, që atuat? Po su habit? Su që i jap të drejt edhe zyshës, i jap të drejt edhe psikologës. Problemi kryesor fillon në familja. Nuk më duhet mua qa për nëjë tjetëri jashtë. Po nuk më duhet mua qa për nëjë tjetëri jashtë, po bërja i. Po si bërja i edhe, duhet që të urë. E, vetëm se mes ajo të deliashtohe pasaj, së është për shëgjëri, e bulizojnë. E pra, këshu që jam 100% vendosja të pikëzimit. 100%. Të vendosja të pikëzimit. Po, se ne përte, më pak, jo, ne jemi popull më vjen keq që e them, sepse dhe unë jam shqiptare dhe nuk e mohoj këto që shkoj, dhe e te me krenari që jam shqiptare, po ne jemi popull që vetëm dajaku në sjellë. Ne dalim jashtë, ne bëhemi pendë. Tani, nuk për plasë për, jemi pakitë. Shko, ozemër, shto popull në botë, mbajt me liqë, apo ja? Six. Po ti mosu e për shqiptare, ti folë për deshe dhe për anglezët. Po i lirove anglezët e, i ke pa që bëjt? Për atë fun? Se nuk, okej, dhe Gjermanë... Zdo popull e ka këtë pa dhe Gjermanë kur thua. Edhe Austria ty ku jam unë, po i e oj që ligjim, po... Pra ndaj po them, që që s'ka lidi dhe aku, ka të bëj ligji. Po ti thua që i e vëndi vogël,
në Moskru që i bje kushuri. Afik. Me këdo. Apo se kësaj lërë. Aman, aman, nga ta kapësh. Mirë motor, të falenderoj shumë për telefonatën. Të falenderoj dhe unë ditë të parë. Gjithë të mirat, dhe mërë. Gjithë të mirat.